Andi Leli është një nga futbollistët e spikatur të vllaznisë pas viteve 90. Pas 27 viteve migrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rikthimi në Shkodër përjetohet me nostalgji për qytetin dhe kryesisht për jetën sportive. Shkoda na mungon shumë edhe pas 27 viteve që na qetën jashtë. Shumë respekt për trajnerin Hafizi, ma vonë trajnerin Hysen Dedja, grupi jatë saj kohë ishte Edi Martini, Aron Miloti, Ulix Kotri, Ilirja Artan Media, dhe Entri Çaku, shumë tjerë lojtarë të atyre viteve. Mund të them ndeshjet më interesante kanë qenë ndeshjet me Tiranën, kohën kur Fortuzi shkëlqente edhe ishin mesat bukra, ndeshje shumë Mestanca. Edhe pse larg në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Andi Leli e ndjek me shumë emocion vllaznin. E ndjeku me sa kemi mundësi. Në kohën e lirë. Vllaznia është një emër i madh. Sa herë edhe kur kam një ekip ose super ekip shumë mirë, prap qyteti pret më pranë prej vllaznisë. Ju uroj gjithmonë suksese. Shpresoj ta shoh në majat më të ngjashta të futbollit shqiptar, pse jo edhe Ballkanik apo Europian. Intervistën e plot me ish futbollistin vllaznisë Andi Leli mund ta ndiqni në emisionin Studio Sport në RTS Shkodra.